është prezantuar zyrtarisht pas ditën e së premtes për para strukturave të Partisë Demokratike në Durrës, kandidati kësaj partie për zjedhjet e 6 marsit Luan Hodi. Në selin e Partisë Demokratike, ku kanë qënë pjesë marës, dy nën kryetarët e kësaj partie, Grida Duma dhe Agron Gjekmarkaj, deputet të qarku Durrës dhe tre nën kryetarë të degës lokale, u bë prezantimi i Hotit, dërsa një ditë më parë, kryesia përzjodhi dhe prezantoj emrat e 6 kandidatve me të cilët do të përvajsohet në 6 bashkite vendit ku do të ketë zjedhje vendore. Takimin prezantues e hapi nën kryetarja Grida Duma, e cila gjatë fjalës së saj u ndal në vlerat që përfaqëson kandidatura e Luan Hodit, jurist në profesion, të cilin ajo e cilësoi si personi më i përshtatshëm për të zgjedhur në krye të bashkisë Durrës pas një qeverisje më shumë se dy dekada nga ana e Partisë Socialiste. Sipas Dumës, përzgjedhja e kandidaturës së Hodit u bë pas një përzgjedhje dhe konsulence të gjatë me strukturave të Partisë Demokratike lokale. Zoti Hoti, përveç se është një profesionist dhe mban profilin e një profesionisti, e ka nisur, le të themi, kontributin në Partinë Demokratike në degën Durrës, duke u nisur nga më e thjeshta strukturat më bazike, seksionet dhe grup seksionet. Në përgjegjësinë që kam mbajtur në grup seksionet e qendrës së zemrës së qytetit, kam bindjen që edhe ju e dini që arritja e rezultateve në ato qendra ka qenë edhe një sfidë, por po ashtu ka qenë dhe shumë e mirë. Një pjesë e arsyes se pse sot ne besojmë te kjo kandidaturë dhe ju keni besuar te kjo kandidaturë është edhe etika e tij e punës. Ai është njëri punës, shumë më tepër se sa mund të jetë një njeri verbit, por pa diskutim, Bashkia Durrës nuk kërkon më fasadën, kërkon atë që është njeriu për Bashkinë Durrës që ja jep njerëzve pushtetin lokal dhe i shërben njerëzve pa i selektuar ata. Duma u shpreh se në mbështetje të Hodit do të vijë nga Partia Demokratike një trup e gjerë e strukturave qendrore, me qëllim dhënien e të gjithë suportit të nevojshëm për të arritur objektivin final, që është fitoria e Bashkisë Durrës. Mbetem me bindjen absolute që profili i Zotit Hoti, ashtu siç juve e keni propozuar, përfaqëson një vlerë për të arritur në një qeverisje të Bashkisë Durrësit me mbi të gjitha integritet. Unë kam bindjen që ne të gjithë do të angazhohemi që me fitoren e Bashkisë Durrësit të kemi një qeverisje në bashki me njerëz të moralshëm, profesionist, të meritës, që nuk janë të pakta ata që sot deklarojnë që i gjithë stafi ekzekutiv në Bashkinë Durrësit nuk zon as integritetin e duhur dhe as pëlqimin e qytetarëve të Durrësit dhe as nuk i shërben qytetarëve, po i shërben një pakicë që tashmë e ka zonë në ngërç Bashkinë Durrësit. Ndërsa, vetë kandidati Luan Hoti, i cili mban dhe postin e kreu të komanduar të degës lokale, u shpreh se ndjej i privilegjuar nga besimi që i kanë ofruar të gjitha strukturat, ndërsa premtoi se në 6 mars bashkia do t'i kthehet qytetarve. Kam besimin e plot që duke njoft mirë bazën e që nga baza deri në të kjo kryesi të gjithë familjen tonë politike, Partinë Demokratike dhe të gjithë së bashku me 6 mars do jemi fitues të kësaj bashkie. Takimi prezantues më pas ka vazhduar me drejtues të strukturave.